Autorët e vërtet të kësaj masakre, të cilët janë ish kryeministri Sali Berisha dhe ish ministri i Brendshëm Lulzim Basha, të dy janë jo vetëm të lirë, jo vetëm të pandëshkuar, jo vetëm të pahetuar, por çdo ditë të njëjtë ish kryeministri nga fortoria e kuvendit bërtet më të madhe, jo vetëm ndaj të majtëve, por ndaj kujdo tjetër, ja u bëj si më 21 janar. Pra, le të themi është trimëruar nga ky akt, nga ky gest buracaku në fakt, është trimëruar dhe normalisht presioni ndaj të majtëve arrin kulmin derisa kthehet në një lloj presioni rrugaçëror, pra do ja bëj si më 21 janar. Ndërkohë, ish ministri i Brendshëm tashmë kryetari i opozitës vazhdon atë lojën e tij duke mbajtur ison e ish kryeministrit të vet dhe normalisht këta njerëz kanë mbetur të pandëshkuar në mënyrë absolute dhe drejtësia e 21 janarit nuk do vihet asnjëherë nëse do burgosen apo jo ekzekutorët, të cilët le të themi sipas ligjeve shqiptare në fuqi e kanë kaluar atë fazën e tyre të dënimit dhe normalisht nuk mund të rigjykohet dy herë e njëjta gjë, pra se është ajo që juristët e quajnë gjëja e gjykuar. Pra nëse u gjykuan njëri proces nuk mund të rigjykohet. Normalisht provat janë këto që janë dhe provat janë në të njëjtën vazh, kështu që edhe ato nuk mund të konsiderohen. Unë shkova i plagosur në studio, pra rreth gjysmore, pasi isha plagosur, munda të mbrija sipër në studio dhe kur më pan në studio të televizionit, kolegët, pra moderatorët, drejtuesit, le të themi të televizionit, pasi ndodheshin të gjithë në punat ditë, vendosën që të më nxirin në studio të lajmeve live, pra ashtu siç isha i plagosur. Dhe në momentet që po përgatitesha për të dalë në studio, unë vazhdova me atë, le të themi atë naivitetin tim, duke këmbgulur në faktin që isha plagosur nga Garda Republikës dhe për më tepër e kisha para të njeriu që qellonte drejt nesh. Pra kisha para të gardisin e maskuar nga le të themi nga kolegët drejtues të televizionit, më është thënë disa herë që je qelluar nga turma, je qelluar nga afër, je qelluar jo nga Garda Republikës.